është aprovuar kredia e qeverisë italiane për 25 milion euro për ekonominë blu, ku aty ka dy investime për qarkun Shkodër, është markata e peshkut dhe një vendodhje infrastrukturore për peshkimin artizanal në Velipoj. Unë shpresoj që e gjithë kjo që po bëjmë sot, je zanavilla e shumë prodhimeve nga ujra tona që të tregtohen në standarde të dhura ndërkombëtare dhe për sjellë më shumë ekonomi dhe turizëm. Shumë falenderoj, ministre, edhe për ne vënë në prioritet e gjithë ekonomisë blu, sidomos për Shkodrën, që ka këtë dimension në qytet shumë të rëndësishëm. Markata është një lajm shumë i mirë që më për ne, markata e peshkut që do të kemi vendosur ta bëjmë diku afër në Zdrale, do ta kombinojmë me tregun tjetër të kutaferimeve atje, po kështu në Velipoj. Por edhe kjo që bëm sot, mendoj që është një shenjë mirë për rasatin, për krapin dhe për blinin që do t'i furcim në do t'i hedhim në liçen. Shumë do doja që ta kthejmë këtë punë në sistem. Do të thonë, dhe ajo është puna jone për bashkët, që kjo punë të jetë jo vetëm sot, por ne në vazhdimsi, na mungojnë sot ekonomia dhe sistemi i prodhimit. Shumë mirë që kemi bërë këtë. Mendoj që kemi nevojë të bashkëpunojmë për ta krijuar dhe një sistem ekonomik i cili ta prodhojë në mënyrë të vazhdueshme këtë. Liçeni për ne nuk është vetëm peshkimi, siç nuk është për ju, është turizmi, është sporti, ka një marrë një dimension tjetër për qytetin tashmë dhe ne jemi shumë gëzuar që ekonomia blu e juaja mendoj parashikon edhe një dimension tjetër të zhvillimit liçenit. Për Shkodrën, liçeni është një nga asetet më të rëndësishme që kemi dhe të falenderoj shumë, vërtet shumë për këtë nismë dhe këto gjëra konkrete.